Në këtë botë, ekzistojnë persona të jashtëzakonshëm që do të të bëjnë të pyesësh veten mbi limitet e njerëzimit. Këto janë 12 prej tyre. Ndonjëherë, njeriu arrin të tejkalojë pritshmëritë. Edhe pse jemi mësuar të besojmë se jemi të kufizuar, ka burra që e sfidojnë këtë mendim. Për shembull, Imhof, njohur si njeriu i akullt, është i aftë të rezistojë temperaturave të ulta ekstreme. Ai ka arritur të notojë nën akull dhe të shkojë me këmbë në malin Everest. Ka edhe njeriu me forcën më të madhe në botë, Hafthor Bjornsson. Ai ka fituar titullin e njeriu më të fortë në botë dhe ka mbajtur rekord për shtytjen më të rëndë ndonjëherë. Mos të harojmë njeriu më të shpejtë në botë, Usain Bolt. Ai ka thyer rekordin botëror për shpejtësinë më të madhe të arritur ndonjëherë nga një njeri. Ka dhe njerëz të cilët kanë aftësi të veçanta fizike. Për shembull, Stephen Wiltshire, i njohur si piktori i memorjes, mund të pikturojë peizazhe komplekse pasi i shikon vetëm një herë. Ose njeriu Ekzistojnë Vërtetë ka aftësi të jashtëzakonshëm të fleksibilitetit. Ai mund të përkull trupin e tij në mënyra që shumica e njerëzve nuk mund të imagjinojnë. Ka burra që kanë aftësi të veçanta mendore, si Daniel Tammet, i cili mund të mësojë një gjuhë të re brenda një jave. Ai është njohur si kompjuteri i një njeriu. Ka edhe njeriu më të gjatë në botë, Sultan Ksen, që shkon deri në 2,51 metra. Ai ka fituar titullin e Guinness për gjatësinë më të madhe të një njeriu. Ka njerëz që kanë aftësi të veçanta për të rezistuar dhimbjes, si Tim Cridland, i njohur si Zamora the Torture King. Ai është i aftë të bëjë gjëra që shumica e njerëzve do të gjenin të pamundura. Ka dhe njeriu me shikim më të mbreth, Mike May, i cili ka arritur të përmirësojë shikimin e tij pasi ishte i verbër. Ka njeriu që mund të fluturojë, Eve Rossi. Ai ka krijuar një kostum fluturimi për të fluturuar si një zog. Dhe fundja, por jo më pak i rëndësishëm, është njeriu që ka arritur të mbijetojë në situata ku shumica nuk do të kishin shans. Si Aaron Ralston, i cili ka mbijetuar pasi i ka prerë dorën e tij me një gur. Këta janë 12 burrat e pabesueshëm që ekzistojnë vërtet. Ata janë dëshmia se njeriu mund të jetë i jashtëzakonshëm dhe se ne jemi të gjithë të aftë për të arritur gjëra të mëdha. Por kjo nuk do të thotë se ne nuk duhet të vlerësojmë aftësitë tona të përditshme. Sepse në fund të fundit, ne jemi të gjithë të veçantë në mënyrën tonë.